Me rastin e ditës ndërkombëtare të tokës në shkollën fillore 29 nëntorin e dinosh, u zhvillua një aktivitet i veçantë dhe mjaft frymëzues. Nxënësit, të udhëhequr nga mësuesit e tyre, u angazhuan në pastrimin e oborrit të shkollës, duke dhënë një shembull konkret për kujdesin ndaj mjedisit. Në këtë aktivitet morën pjesë nxënësit nga klasa e 6 deri në klasën e 9, të cilët prezantuan punime të shumta dhe shumë kreative, të realizuara me materiale të ndryshme të ricikluara. Çdo punim ishte i punuar me kujdes dhe përkushtim, duke vënë në pa mesazhin e rëndësishëm se përmes riciklimit mund të kontribuojmë drejt për drejt në ruajtjen e ambientit tonë. Me përkrahjen e udhëheqësisë së shkollës dhe bashkëpunimin e kolegëve, mësimdhënësit e gjeografisë, artit dhe biologjisë organizuan një ekspozitë të veçantë riciklimi. Në këtë iniciativë bashkëpunuese u përfshi edhe organizata jo qeveritare Trofta, e cila dha një kontribut të çmuar në realizimin e aktivitetit. Gjatë zhvillimit të aktivitetit u realizuan edhe intervista me disa nga nxënësit pjesëmarrës, mësimdhënësit që ishin në krye të organizimit, si dhe me kryetarin e organizatës Trofta. Unë quhem Stella Gorvokaj, e kam krijuar vulkanin dhe DNA nga lënda biologjike. Kjo nga lënda e gjeografisë, i kam godit të dyja. Këtë e kam goditur prej drunit, prej pamukut, prej plastikut, edhe prej stiropolit. E këtë e kam godit prej kartonit, prej letret, prej gurat, prej luleve, prej stiropolit. Shumë e kam pagoditur. Atëherë dua të di se sa kohë ke punuar për ta sjellur këtë reciklim, këto dy punime vërtet shumë interesante. Sa kohë të është dashur? Këtë kam punuar në të sahat, deri në natë kam punuar. Që ashtu edhe këtë, por këtë 6 saat, pak se kjo ka pak më vështirë. Dhe sa e kënaqur me rezultatin e arritur? Deri tash shumë e kënaqur jam, e lumtur se kam punuar këtë punim shumë të bukur. Dhe çfarë komentesh ke marrë? Ju pëlqen të gjithëve? Po, shumë bukur, s'kam besur se e kam goditur vetë. Pra ju keni pasur si detyrë që të ricikloni diçka si nga lënda e biologjisë, ashtu edhe nga lënda e gjeografisë me rastin e ditës ndërkombëtare të planetit Tokë. Dhe sa është rëndësishme që ne të riciklojmë, sa është rëndësishme që ne të praktikojmë këto gjëra në të ardhmen? Është shumë e rëndësishme se e kemi ricikluar prej shumë të gjërave prej beturin e çmës. Unë quhem Enisa Shehaj. Enisa, në cilën klasë je? Në klasën e 9. Atëherë çfarë detyre ke pasur ti, Enisa? E kam pasur të bëj një punim, një projekt për reciklim në lëndën e biologjisë, gjithashtu edhe në gjeografi. Për çfarë rast? Duke qenë se shënojmë një ditë të rëndësishme, cila është ajo ditë? Dita ndërkombëtare e planetit Tokë. Dhe çfarë ti ke punuar, çfarë projekti ke punuar për ta pasqyruar atë ditë? E kam punuar këtë projekt, cili është një mal dhe ujvar, duke rrjedhur me mbeturina. Sa kohë të është dashur që ta punosh këtë punim? Një ditë më ka kushtuar. Dhe çfarë mesazhi do doje ti të jepje përmes këtij punimi? A duhet të bëjmë një gjë të tillë apo duhet ta pastrojmë? Mesazhin që duhet të përcjellim gjithë na, të riciklojmë dhe të përmirësojmë mjedisin tonë, tokën tonë. Përveç këtij punimi kemi edhe një tjetër punim, atëherë shkojmë së bashku për ta parë më nga afër. Atëherë çfarë kemi në këtë punimin tjetër? Në këtë punim kem ndotjen e ajrit prej industrive, fabrikave, që shihni se çaren pemet. Pra çfarë na sjellin këto fabrika, çfarë prodhojnë dhe si na ndosin ajrin. Vërtet shumë e bukur. Dhe do donim të përcjellim edhe një tjetër mesazh të fortë. Çfarë t'ju themi të gjithëve? Të mos të përdorim më shumë energjinë solar, jo makina elektrike,
ju me gazra dhe të ruajmë ambientin, apo jo? po. Unë që em Rehana Lulanaj dhe këtu kam goditur një projekt që është mushkrit, kallëzon procesin e frymëmarrjes e këtu kem pjesë të tjerat. Dhe çfarë mesazhi ti dën të përcjellësh faktikisht në ditën ndërkombëtare të planetit Tokë përmes mushkrive, përmes këtij projekti? Që të mos të pim cigare ose se në që ndikojnë në bardha ose në trum për me pas mushkrit më të shëndetshme. Ajrin si duhet ta kemi për mushkrit të shëndetshme? Ajrin duhet me pa pastërt, mos me pi shumë duhan, barnat e tjera që ndikojnë në krye. Pra në atmosferë të kemi atmosferën sa më të pastër dhe të marrim oksigjen sa më të pastër. Bukur, sa kohë të është dashur ta punosh dhe me çfarë materialesh e ke punuar? Nuk më ka punuar shumë, bela 2-3 sahat, varet nëse ke të vazhdo aty me godit, se kur vazhdo aty pusho zgjat më shumë. Kjo është goditur prej letër paketimit, plastiket edhe letër edhe stiropolli. Bukur, dhe gjithashtu dua të pyes çfarë komentesh ke marrë nga shoqëria, nga mësimdhënësit e kështu me radhë. Që të mbrojnë ambientin ton edhe pjesë të trupit me i pasa ma shëndetshëm. Rejhana, natyrisht i ke edhe një tjetër punim dhe një tjetër punim shumë interesant. Do më tregosh se çfarë ke punuar tjetër? Kjo është një skulptur goditur nga letrat, më së shumti nga letra. Kjo është një vajzë, tira është duke mbajtur tokën, e cila simbolizon kujdesin, përgjegjësinë, nevojën për ta mbrojtur mjedisin. Unë jam Yusra Rifaj. Yusra në cilën klasë? Në 8-ën. Dhe keni pasur diçka për të punuar me rastin e ditës ndërkombëtare të planetit ton Tokë. Çfarë ka qenë ajo? Unë kam ndërtuar lëkurën dhe nga çfarë materiali e ke punuar? Kam marrë plastelin, nga plastelini, glina dhe katuçi. Sa kohë të është dashur për ta punuar? Nuk kam a shumë kohë, 3 sahat maksimum. Dhe të duket një gjë interesante kjo çfarë keni bërë të gjithë nxënësit? Po, bashkë interesante. Të pëlqejnë? Po. Punimet në përgjithësi? Ke ndonjë punim të veçantë që do doja ta veçoje? Po, DNA-ja. Bukur, përveç se në lëndën e biologjisë keni pasur për të recikluar, gjithashtu mësuam edhe për lëndën e gjeografisë. Të shohim çfarë ke punuar në lëndën e gjeografisë. Atëherë nga lënda e gjeografisë, çfarë ke përgatitur? Unë kam përgatitur planetet dhe i kam goditur me stiropol dhe i kam gjyrosur. Vërtet shumë interesant dhe dua të di çfarë komenti ke marrë nga arsimtari i gjeografisë. Ka qenë komente pozitive apo negative? Pozitive. Pra je kënaqur me atë çfarë ke realizuar? Bukur të përgëzoj dhe uroj shumë që punimet tua të vlerësohen dhe edhe në të ardhmen të vazhdoni të jeni kaq kreativ. Faleminderit. Atëherë së pari do doja që të më prezantohesh. Unë quhem Nela Tuzovic dhe në këtë punim kam përfshirë disa shtëpi me ngjyra të ndryshme që i përgjanë shumë katutin tonë dinosh. Vërtet e ke bërë edhe një urë dhe dua të di sa i përket këtyre materialeve, këtij druri. Nga e kemi? Kemi pikërisht nga lumicen? Po. Vërtet shumë interesant. Dhe çfarë do të thotë kjo, që mund të riciklojmë dhe të përfitojmë çfarë? Kjo mund të përdoret edhe si për dekorim, por edhe për të përdorur natyrën, të bëjmë projekte interesante dhe të shfrytëzojmë në mënyrën më të bukur të mundshme. Sa kohë të është dashur që të kërkosh këto dru, të gjesh këto dru, të ngjyrosësh, të adaptosh, ta punosh gjithë këtë projekt? Disa ditë. Dhe të ka pëlqyer kjo si ide që të riciklojmë në kuadër të ditës ndërkombëtare të tokës? Po, sepse kam përdorur natyrën. Dhe ke përdorur natyrisht edhe imagjinatën tënde. Po. Ja ke qelluar? Po, e besoj. Komentet, cilat kanë qenë? Çfarë komentesh ke marrë deri tani? Klasës ime është pëlqyer shumë. Dhe je lumtur për këtë gjë. Po. Kjo është një ide në rastin e 22 prillit, ditës së planetit tonë, që kemi organizuar në bashkëpunim me arsimtaren e biologjisë, për t'i frymëzuar nxënësit sa më shumë që të aktivizohen për të ruajtur ambientin ku jetojmë. Ata me punët e tyre, me detyrat e tyre, të cilat i kanë prezantuar këtu sot dhe i kena pa të gjitha, kanë shpreh shumë bukur dhe shumë mirë sensibilizimin e tyre që ambientin tonë, tokën tonë, planetin ku ne jetojmë, ta ruajmë sa më shumë çdo ditë.
Këtë nuk duhet të arrojmë vetëm fëmija, po duhet të arrojmë të gjithë. Pra, edhe të rriturunit, edhe fëmija, arsimtarët, edhe të gjithë duhet të jemë kontribuës për të arrojtë ambientin ku ne jetojmë. Pra, mos të hedhim mbeturina aty këtu, por në vendin e duhur aty ku është e caktuar. Atëherë natyrisht unë doja edhe të na komentoni disa nga punimet, duke qenë se shohim që ka punime shumë interesante. Ka shumë punime interesante, janë punuam me shumë kreativitet, me shumë përkujdesje, për çka i falenderoj shumë fëmijën dhe prindërit e tyre, të cilët me siguri ju kanë ndihmuar. Për shembull, kjo këtu simbolizon një pjesë e ndotur, pra hedhja mbeturinave të vend e pa vend, dhe një pjesë tjetër me pak gjelbërim dhe me një pjesë me shumë zonë ku fëmija mund të aktivizohen, mund të luajnë, janë pjesë se cila do me thanë të regon mendin e pastër. Gjithashtu dhe kjo për shembull kënë ndikimi i komunikacionit në ndotjen e ajrit, si është për shembull këtu kanë punë makinë me ngrim pamuk që simbolizon tymin gazrat të cilat i lëshon makina kështu me radhë. Mandena për shembull kjo me letër ka punuar një figurë, pra çka do të thotë se me letër ose me mbeturina nuk është të thonë se duhet gjithmonë vetëm t'i hedhim ose t'i keq përdorim, por nganjëherë mund t'i përdorim edhe për gjëra pozitive të cilat janë për dhurata, akreditete kështu me radhë të tjera. Atëherë nuk ka qenë e vështirë që të vim deri te kjo ide, nga vetë fakti sepse shkolla jonë, shkolla 29 nëntori, shënon ditën ndërkombëtare të planetit Tokë dhe së bashku me kolegët kemi bërë një lloj korelacioni, kemi lidhur lëndën e gjeografisë, atë të artit dhe të biologjisë, ku vërtet nxënësit kanë treguar talentin e tyre dhe janë treguar vërtet shumë kreativ. Ata kanë pasur si detyrë, si nga lënda e biologjisë ashtu dhe gjeografisë, të riciklojnë. Duke qenë se neve këtë vit kemi vendosur ta kemi në fokus riciklimin, duke qenë se jemi edhe afër deponisë, ku për fat të keq po ndikon negativisht çdo ditë në mjedisin ton jetësor dhe në shëndetin ton, andaj ne kemi menduar që të përsëllim një mesazh për të ricikluar sa më shumë dhe sa më pak të hedhim mbeturina. Dim që në bazë të disa statistikave, pothuajse në ditë një person mund të prodhojë afro 1 kilogram mbeturina dhe ne ato mbeturina në një farë mënyrë mund t'i përdorim apo t'i ripërdorim, mos t'i hedhim, por t'i ripërdorim dhe të bëjmë diçka interesante me to. Nxënësit dua sërish ta ritheksoj që kanë qenë shumë kreativ dhe nga mbetje të ndryshme kanë bërë punime nga më të ndryshmet, si nga lënda e biologjisë ashtu dhe gjeografisë, duke paraqitur edhe siç e kanë sjellur këtu ADN-n ose trupin e njeriut, organet, sistemin endokrin, pastaj sistemin e frymëmarrjes, kemi nga ekologjia filtrimin e ujit, kemi pastaj me mbetje të ndryshme si që është druri, apo edhe kanaqet kanë sjellur punime të ndryshme, por përveç kësaj lëkurën, kemi edhe nga lënda e gjeografisë që vërtet kanë sjellur punime jashtëzakonisht interesante. Dua ta përmend që këtë bashkëpunime kemi pasur, siç e kemi edhe çdo herë, edhe me kryetarin e shoqatës Trofta, Ermin Kajoshaj, i cili na mundsoi edhe për nxënësit e qeset dhe dorzat dhe bëmë edhe një aksion për mbledhjen e mbeturinave, gjë që vërtet duhet përgëzuar të gjithë nxënësit, duke qenë se ata me shumë kënaqësi morën pjesë në këtë aksion dhe pastruam oborrin e shkollës, por jo vetëm, por edhe jashtë shkollës dolëm. Dua ta them që ndoshta ka qenë edhe një aktivitet jashtëzakonisht interesant për vetë faktin sepse ka qenë edhe garues. Morën pjesë nxënësit nga klasa 6 deri në klasën e 9 dhe kanë pasur si obligim që të së vetës dhe të tregojnë se kush është më kreativ, njëri apo tjetri, duke qenë se edhe do ndahen çmime, do kemi ndarjen e çmimeve dhe të mirënjohjeve për nxënësit të cilët kanë qenë më kreativ. Gjithsesi të gjithë kanë qenë fitues, të gjithë kanë qenë kreativ dhe të gjithë duhet përgëzuar. Ky është besoj një mesazh jashtëzakonisht i bukur, jashtëzakonisht domethënës në ditën ndërkombëtare të planetit Tokë. Të gjithë neve mund të krijojmë, të gjithë neve mund ta ruajmë ambientin, të gjithë neve mund të kontribuojmë në të mirën e vendit tonë, në të mirë të komunës tonë apo të mjedisit ku neve jetojmë. Përshëndetje televizionit Bojnë, faleminderit edhe një herë për përkrahje dhe për inqizimin e këtij pamje të këtij aktivitetit sotëm. Fillimisht do të falenderoj shkollën 29 nëntori në Dinosh, gjithashtu edhe profesor Shfedrën për gatishmërinë e saj për aktivitetet e ndryshme që i organizohen, sidomos është viti i dytë, cilin ne ditën e planetit Tokë e themi e festojmë së bashku me nxënësit e shkollës fillore në Dinosh dhe mendoj se ky vit i kishte pak risi, kishte disa gjëra më të bukura,
kishim garat për reciklim edhe për punimet të cilat janë punuar vetëm me produktet të cilat janë të reciklueshme dhe duhet të them një bravo e madhe për nxënësit të cilët morën pjesë, sepse me të vërtet treguan kreativitetin e tyre dhe na dhanë një ekspozit, themi, shumë të bukur me punimet e tyre nga reciklimi dhe shpresoj se kjo mënyra e funksionimit të reciklimit mbetjeve do vazhdoj edhe jashtë mureve të klasave të tyre dhe shkollës dhe shpresoj se ndërgjegja e nxënësve do rritet, sepse çdo ditë më shumë kemi mbetje, çdo ditë më shumë hasim në probleme me ruajtjen e mjedisit dhe shpresoj se aktivitetet tilla, cilat organizohen me shkolla, do rrisin vetëdijsimin e nxënësve, atyre më të rinjve, me të cilët me të vërtet kemi nevojë të punojmë, sepse ata janë ardhmja jonë dhe duhet se kurse me të vërtet nxënësit e shkollës kanë një interesim të madh për çdo aktivitet cilët bashkëpunojmë së bashku ne si organizat edhe shkolla fillore dhe shpresojmë se do kemi gatishmëri edhe për shkolla tjera të kemi aktivitete si kjo dhe nuk mbet asnjë gjë tjetër, vetëm edhe një herë të falenderoj shkollën, profesorë Shfedrën dhe shpresojmë se në të ardhmen do kemi sa më shumë aktivitete me bashkëpunime normal edhe me shkolla tjera edhe shpresojmë se do ja arrisim një qëllim për ta ruajtur planetin tokë edhe jo vetëm aktivitete të tilla të organizojmë në ditën e planetit tokë. Ky aktivitet jo vetëm që promovoi kreativitetin dhe bashkëpunimin, por mbi të gjitha theksoi rëndësinë e ndërgjegjësimit për mbrojtjen e mjedisit dhe rolin që secili prej nesh ka në ruajtjen e planetit tonë.